Kjo që kam unë për para këtu e shikon juve, është një vegël bujësore që quhet parmënda. Parmënda është përdorur nga populli, jo vetë nga populli jënë, po nga dy gjitha të fëshe popin e botës, me parmënda druri kanë punuar topën dhe kanë siguruar bukën, dhe kanë siguruar bukën për fëmijët e tyre, për njerëz. Parmënda është kjo dhe përbëhet nga këto pjesë, nga doreza, kjo pjesë e poshtme, që futet në dhe, doraku, grykuza, është kjo pjesë, deri te zgjedha, grykuza. Është ky shkopi i drejtë, thotë, që bashkon dorezën me grykuzën, quhet pëndreci, pëndreci. Veshëza janë këto dy formë vëje këtu. Dhe plori, është ky plori që çan tokën, është për metalike, plori gjithmonë metalike dhe këtë e bën kovaçi. Këtu te pëndreci, ke parasysh këtu ka një pyk të vogël. Kjo që shpjegoj unë këtu, kjo. Pyka, ky është rregullatori i parmendës që kërkon të futi më thellë në tokë ose më lartë. Me anë të kësaj e ngre këtë grykëzën lartë, po është të kjo tregon futjen e parmendës në grykë. Pra, ky quhet pëndreci me pykën e saj. Plori, veshët, doraku, dorza, grykëza dhe zgjedha këtu për para. Dhe zgjedha. Zgjedha e parmendës, zgjedha e parmendës bëhet jo si zgjedha e qerrës, po bëhet qikë më e drejtë dhe më e shkurtër, se sa e parmendës bëhet më e shkurtër. Pse? Se këtu marrë fuqi më shumë, se njeri ka qëndron këtu edhe shkon gjithmonë në ugar, në tokën e punuar, nërsa ka u tjetër shkon në tokën e papunuar, se punohet lartë poshtë kështu. Kjo bashkohet, zgjedha bashkon parmendën me anë të rejnjës, si thamë kjo, që duket kjo pjesë e kuqe këtu, kjo pjesë e kuqe quhet rejnja. Edhe kjo rriti, këto rripat i bëjnë prej lëkure, zakonisht, lëkurat e kafshëve, të kautë, të lopës, të kujtion, edhe bashkon zgjedhen. Kjo nuk bëhet me një shkop të drejt, po bëhet në formë të gjërë, në hape për bryka në formë të gjërë, për futur rripat, edhe bashkon. Kjo të rejt, edhe kulari i zgjedhës është po këtë me anë të këtyre kveçkave të vogla, ose qeçkëza, qeçkëza, këto kunjet e vogla, edhe kulari. Parmënda ka dhe këtë vegjil, që quhet osteni. Osteni pra bëhet një shufre drejt, e gjatë, e mirë, e hollë, jo shumë e trash, jo për t'i goditur tjetë, po për t'i cpuar me antër t'i bodecit vogël, këtë quhet bodec, bodecit i gojës e vogël, që vjetë në majtë t'i osteni, quhet bodecit t'i cpuar. Po këtu në fund ka edhe këtë vegjil tjetër të vogël të e bën kovaçi, quhet qapëza, qapëza. Kjo shërben për të pastruar, për të pastruar parmendën, barrat e parmendës se gjatë punës, në ugar, ka dhe barra. Ato grumbullohen këtu aq shumë sa të e pengon pasetetë. Pra ndaj me nga andë kësaj qapësës vogël, i qëron barrat, i hetë poshtë, bujku edhe vazhdojnë të punojnë, duke që porë që djata zemadës, hëfti handi, edhe kjo është hosteni, pra është vegël që shkon bashkë me parmendën. Kjo është parmenda që hiqet me qe në ugare, hiqet me qe. Nuk është parmenda që hiqet me kuj. Sakonisht, ato parmenda që hiqet me kuj bëhen të shkurtra këtu edhe bëhen me një dru kryq, me ripa, edhe shkon kali e trejt ndryshe. Ato në mizëgje nuk janë përdoru. Parmenda të tila kemi përdoru në mizëgje. Parmenda të tila të hiqet me qe ose me buj. Sot të rinjë nuk e njojnë fare këtë vegjël.